Një ri rreth 24 vjeç humbi jetën tragjikisht në një aksident rrugor në aksin Lushnjë-Berat. Viktima Petro Piti ishte duke drejtuar një autobot të mbushur me naftë kur u përplas nga një mjet bujqësor që drejtohej nga Albert Toska, 41 vjeç, pranë fshatit Kashtbardh. Pas përplasjes, traktori përfundoi i coptuar në kanal, ndërsa autoboti u kthye më njanë në krahun e shoferit duke e zënë drejtuesin poshtë në tokat bujqësore. Banorët e zonës kanë dëgjuar zhurmën e fortë dhe shkuan të parët për t'i dhënë ndihmë të aksidentuarit. Zhurmë të madhe i bardhë, vi me vrap, edhe ça shikoj, te që pas dhe juve. Ndihmove në ndjerjen e të plagosur? Të ndihmove, si shikon, jemi prerë, jemi qarë. As një lloj mjeti që ta ndihmonim. Ndodhin shumë aksidente në këtë aks rrugor? Pa fund. Sipas dëshmitarve në vend ngjarje, drejtuesi i mjetit bujqësor ishte gati në frenim, por nuk ishte të ndezur asnjë sinjalistik ndriçuese pas mjetit. 41 vjeçari Albert Toska ishte duke pritur gruan për ta marrë dhe atë në traktor, por kur ka parë autobotin që po vinte me shpejtësi, është hedhur nga mjeti i tij. Viktima ka frenuar aq fort sa është krijuar një eçare madhe në asfalt. Për pasoj, autoboti ka dalë nga rruga kryesore dhe është përmbysur në tokat bujqësore, duke marrë me vete dhe shkullur 100 metër karrexhat metalike anësore. Dyshohet se viktima ka parë me vonesë traktorin nga errësira dhe pavarësisht frenimit, nuk e shmangu përplasjen. Për gati një orë, 10 banorë të zonës, policia e Lushnjës, zjarfikës dhe një mjet bujqësor janë përpjekur të nxjerrin viktimën nga mjeti, i cili e kishte zënë poshtë me shpresën se ishte gjallë. I riu është dërguar në spitalin e Lushnjës, por nuk mundi të mbijetonte.